zgjidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. أشراقت نفسي بنور من فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سباري فنندرم الله سبحانه وتعالى. Përshëndetit më të mira dhe bekimet Allahu Gjelle Gjelalu qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wa salam. Paqja dhe shpëtimi Allahu të qofshin mbi ulën e pejgamberit dhe familjen e tij të dashur dhe të gjithë shokët e tij besnik dhe të gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Së dyti, duhet falenderoj Hoxhën e nderuar, vllain ton, yllin i cili bëhet shkak, mundohet për të grumbullu sa do pak, me grumbullu ca gjëna, me grumbullu gjëmatin, të urdhënojnë për të mirën, të ndalojnë nga keqet, të japin sa këshilla, në mënyrë që njerëzit përfitojnë. I gjithë thejnë kësaj çështje është që njerëzit kthehen tek feja Allahu Xhelle Xhelal, ti përkushtojnë atij madhurime dhe besnikëri dhe sinqeritet. Duke ditur që shpërblimet e mëdha që ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala për ata njerëz të cilët vinë në xhamiat e Zotit në mënyrë që të dëgjojnë diçka përfituese, për këtë transmeton Imam Ibn Majah në Sunenin e tij nga Abu Huraira, thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Men ja'a masjidi hadha lam yatihi illa li khairin yata'allamuhu aw yu'allimuhu fa huwa bi manzilati al-mujahidi fi sabilillah." Kush vjen në këtë xhami, thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam, në mënyrë që të mësoj diçka të mirë ose atë të mirë tua mësoj të tjerëve, ai e ka shpërblimin te Allahu Xhelle Xhelalu sikur luftëtari që lufton xhihad, pra në rrugt Allahu subhanahu wa taala. Një shpërblim shumë i madh për atë njerëz i cili vjen në xhami enkas për të mësuar diçka të re ose për të përfituar diçka, madje edhe për të dëgjuar diçka që ka dëgjuar më parë, ndoshta e din, por thjesht ai don të marr shpërblimet e mexhlisit. Për këtë transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Abu Huraira, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Mejtama'a qawmun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa dhakarahum Allah fi man 'indah." Thot, nuk ka ndonjë grup njerëzish të cilët të vinë në xhami nga xhamia të Allahu subhanahu wa ta'ala për të këndu Kur'anin, ose Kur'anin, informacionin që këtë bartë Kur'anin brenda, ja japin dhe amarin njëri tjetri, pra përfitojnë nga njëri tjetri nga diturit që ka Kur'anin, atëherë të njërës të cilët do t'i zbres Allahu Gjelle Gjelalu e sekine. Sekine është qetësia shpirtërore, kur zemra mbushet me besim, kur zemra mbushet me iman, është ajo lloj qetësie shpirtërore që shumica muslimanëve sot nuk e ndjejnë. Pse nuk e ndjejnë? Sepse nëse zemra ekziston në këtë lloj forme, formë pak a shumë të rumbullakët, më shumë se gjysmën e kësaj zemre e kanë zënë vend aty gjinahet e shumta, mëkatet e shumta. Është ngurcuar kjo lloj zemre, andaj edhe njerëzit nuk e ndjejnë këtë lloj qetësie shpirtërore. Hasani Basriu një ditë e pyetën dhe i thanë: "Çfarë kanë këto zemra tona të cilat kur po na flitet diçka nuk po ndjejnë? A mos vallë kanë rënë gjumë këto zemra?" Hasani Basriu i tha: "Ato zemra nuk kanë rënë gjumë. Ato zemra kanë vdek, sepse nëse do të kishte në gjumë, kur ta lëkundësh do të zgjohet, kurse i vdekur i lujë sa dush ajo nuk zgjohet." Andaj zemrat tona, me mëkatet e shumta që kemi, kanë nevojë për ringjallërim, kanë nevojë të vinë edhe një herë në jetë, që nuk mund të vinë vetëm se me fjalën e Allahut Xhelle Xhelalut, me Kur'anin familiar dhe me traditën profetike autentike, me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra do të zbres Allahu Xhelle Xhelalu për njerëzit të cilët vinë në xhamia të Allahut subhanahu wa taala, qetësinë shpirtërore. Wa ghashiyatuhum ar-rahma, po ashtu do t'i mbuloj mëshira Allahu subhanahu wa taala. Wa tahuffuhum al-malaika, dhe melekët do shtrin flatrat e tyre, thot, mbi këta njerëz të cilët duan të përfitojnë diçka në xhamiat e Allahut Xhelle Xhelalu. Dhe së fundi thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Wa dhakarahum Allahu fi man 'inda." Dhe Allahu Xhelle Xhelalu do t'i kujtojë këta njerëz, këta robër të tij, këta krijesa,
tek mele'ul a'la, mejlisi më i lartë dhe më i pasur, që është afër Allahu Xhelle Xhelalu mbi shtatë qiell, ku Allahu Subhanahu wa Ta'ala grumbullon aty dhe të bën melek të cilët i ka krijuar enkas për adhurimin ndaj ti, dhe mburët me këto lloj melekësh duke i thënë, shikoni rrobat e mi të cilët shkojnë nëpër xhamia dhe përfitojnë ato ligjet e shariatit, rregullat e shariatit, përfitime të ndryshme nga Kur'ani, nga Suneti, nga fiku, jurisprudenca islame e kështu me radhë. Dobit që si bashkimi në xhamia të ndryshme për me përfitu diturit fetarë, të flasësh për vlerën e diturisë dhe të dietarëve, është diçka që kanë folë dietarë për 14 shekë dhe vëllimet vetëm se vinë dhe shtohen, nuk mundën. Unë do mundohëm sot ndashtë Allahu Xhelle Xhelalu t'ju flasë për një hadith, për mu është hadith shumë i veçantë, sepse janë fjalët e para që ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam sapo ka arrit në Medinë. Transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, se dhe Tirmidhiu në Sunenin e tij, nga Abdullah ibn Salam i cili thotë: Lama qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kur pejgamberi alaihi salatu wasalam sapo sosi në Medinë, injafala an-nasu alaihi, njerzit u grumullon rreth tij. Wa kuntum mimman injafal, dhe unë isha për atyre njerëzve të cilët u grumullon, pra isha nga ato që grumullon rreth pejgamberit alaihi salatu wasalam. Tani dihet që një njeri kur ka dëgjuar shumë për një person tjetër, në rastin ton ka dëgjuar për pejgamberin alaihi salatu wasalam, i kishin dhënë besën Allahu xhelle xhelalu që do ta triumfonin, do ta ndihmonin pejgamberin e Zotit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në të njëjtën kohë kishin sjell besim, kishin bërë iman, domethënë ishin bërë musliman. Shumica e Medinës akoma se kishin pa pejgamberin alaihi salatu wasalam me sy. Kishin një lloj dashurie shumë të madhe kundrejt tij profetit të ri dhe vulës së pejgamberit Muhammedit alaihi salatu wasalam. Shumë pak prej sahabeve për të Medinës e kishin pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me sy dhe ishin ta persona të cilët kishin shkuar për umre ose tregti në Mekë. Çfarë do ndodhte me ata njerëz të cilët mezi presin të vinë një person i rangut të lartë siç është pejgamberi jonë Muhammedi alaihi salatu wasalam? Së pari ato do shikojnë fytyrën e tij, pamjen e tij, çfarë lloj pamje është. Së dyti do shikojnë si do të flasë, çfarë fjalësh do nxjerrë në goja, dhe së fundi do të shikojnë që ky njeri si do rihet në praktikën e tij. Pra ato fjalë që ka thënë do t'i mbajnë apo jo? Ato këshilla që i ka dhënë njerëzve do t'i zbatojë vet apo jo? Së pari herë kemi Abdullah ibn Selamin, i cili transmetuesi hadithit në atë kohë kur e ka pa pejgamberin alaihi salatu wasalam për të parën herë që erdhi në Medinë, Abdullah ibn Selami ishte çifut. Akoma si ishte për musliman dhe nuk ishte arab madje. Megjithatë ishte kurioz të shikonte fytyrën e pejgamberit alaihi salatu wasalam dhe thotë: "Falamma tabayyantu wajhahu wa araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab." Kur vura re mirë fytyrën e Muhamedit, sepse ishte çifut, akoma nuk ishte besu pejgamberit alaihi salatu wasalam, kuptova mirë thotë që fytyra e tij nuk ishte fytyrë gënjeshtare. Subhanallah, një çifut i cili ishte i drejtë i sinqert, thotë këtë fjalë kaq të madhe. Thot, falemma tabayyantu wajhahu, kur e vura re mirë thot fytyrën e tij, diktova që kjo lloj fytyre nuk gënjen. Pamja e pejgamberit alaihi salatu wasalam ishte një pamje e cila nuk premtonte për mashtrime, nuk premtonte për gënjeshtra. Pra i hyri në zemrën e kujt Abdullah ibn Selamit, çfarë do të bënte vakime me besimtarët? Normal që ata ndoshta do qanin, do ta përqafonin pejgamberin alaihi salatu wasalam. Ne në intereson që në kjo fjalë e madhe Abdullah ibn Selamit, një çifut prej çifutve të shumë të Medinës, tha një fjalë e cila vërteton vërtetësinë e pejgamberit Muhammedit alaihi salatu wasalam. Kjo do të thotë që, siç kanë thënë dietarët e ndryshëm, pamja e parë e njeriu tregon se çfarë ka brenda ai. Andaj dhe vjeshtorë të ndryshëm, po e të ndryshëm, janë mundu që pamin e jashme pejgamberit alaihi salatu wasalam të hedhin në shkrim, të hedhin në vargje të ndryshme, dhe janë kanë ardhë lloj-lloj veshjes të ndryshme. Kemi edhe poshtë veshjen e shit, për shembull Ibrahim Galliu çfarë thotë? Thotë, kush është burrë që me fjalë atë të përshkruaj, është kot mu marrë me javë dhe me mujë. Hasan bin Thabiti i famshëm poet, shifte se çka than për të madhin profet: "Wa ahsana minka lam tara qattu 'ayni, wa ajmala minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Madhishën se ty s'kam pa kurse të mi, mat bukur se ty s'kam pjell grandoj fëmijë, ti e kriju dynja pa asnjë të merr, sikur më qen kriju si ke dash vet.
E vallah, e ka kriju Allahu Xhelle Xhelalu pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu vesselam në formën më të bukur. Madje shumë dietar kanë thënë që pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i bukur se Yusufi alayhi salam. Ka qenë më i bukur jo thjesht në pamjen e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i përkryer në të gjithë krijimin e tij. E përkreu Allahu Xhelle Xhelalu këtë lloj krijesë të dashur tek ai në mënyrë që të ishte vula e profetëve dhe të ishte nga të gjitha anët. Kudo ta shikoje pejgamberin alaihi salatu wasalam, ai do të ishte i pranueshëm tek njerëzit. Thot Sherik el-Qadi, një prej dietarëve të selefëve, thot men kathura salatuhu fil leili hasuna wajhuhu fil nahar. Ai që thot falet shumë natën, i zbukurohet fytyra ditën. Thot Sherik el-Qadi, ndërkohë pejgamberi alaihi salatu wasalam jo vetëm që nuk fal, jo vetëm që falet natën, por ejndëshin, fryeshin këmbët e tij, nga që qëndronte shumë në namazën e natës. Këndonte kara ka transmetime, surën Ali Imran dhe nisa surën Nisa bashkë. Binte në ruku dhe qëndronte në ruku, po ajsa qëndronte në këmbë. Po ashtu qëndronte pejgamberi alaihi salatu wasalam në sejdë, po ajsa qëndronte në ruku. Atëherë kjo lloj krijese që edhe sikur mos kishte fytyrën e bukur, nëse nuk do ta kishte kriju Allahu xhelel xhelalu, vet ibadeti, dashamirësia, cilëtërsia, besnikëria, sinqeriteti i pejgamberit alaihi salatu wasalam për brenda do ta bënte këtë lloj njeriu të mirë, të bukur, të pranueshëm tek njerëzit në mënyrë që të ishin pranueshëm më vonë, edhe me fjalët e tij dhe më vonë po ashtu me veprat e tij. Po me veprat, më falni, me fjalët, si ka qenë pejgamberi alaihi salatu wasalam? Po ashtu i njëjti vjeshtor çfarë thotë? Pejgamberi e ka pas zanin të nartë, flisë të rallë, për fjalet i kishte si mjarë, të shumë të fjalë, tri herë i ka pas përsëri, kushdoja kupton të fjalet pa omërzit, ama në zotë sa tërhesi i kishte atë fjalë, i folë të një nga një dhe dalë ka dalë, me gazë busë rinte, për që eshte rallë, ka pas badhe nga një herë shaka për malë. Pejgamberi alaihi salatu wasalam, kur qesh një tjerët, profeti pus qeshte. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk qeshte siç e thon arabët me qahqaha, me fjalë me qeshur të madhe duke nxjerrë zot të madh, sepse nuk ishte njëri që i përkiste karaxhës së liçeve, ishte njëri që i përkiste seriozitetit. Andaj dhe sahabët rrethojnë që pejgamberi alaihi salatu wasallam ka pas heibe. Heibe do të thonë ka qenë hiran. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pak burra kanë qenë ata që mund ta shikonin drejt për drejt në sy edhe ta vijonin shikimin. Shumicën e njerëzve, shumicën e burrave të asaj kohe, kur e shikonin pejgamberin alayhi salatu wasalam në sy, profeti sallallahu alaihi wasalam i afyrnte shikimin e tyre. Ka pas hebe, ka qenë i pranueshëm, ka qenë i pashëm, ka qenë i bukur pejgamberi sallallahu alaihi wasalam dhe gjithmonë fliste dalkadal, do të thotë, siç thotë poeti, me fjalët ngadalta, në mënyrë që të ishte i kuptueshëm dhe i komunikueshëm me njerëzit e tjerë, mirë por në të njëjtën kohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk merrej me fjalë të shumta, nuk merrej me qyfyre, nuk merrej me parsoleta. Madje në hadith që transmeton Imam Buhariu, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ana zaimun fi rabti al-jannah liman taraka al-kadhiba law kana mizah, law kana mazah. Unë thot do t'i siguroj me lenë Allahu Xhelle Xhelalu një shtëpi në mesin e xhennetit atij personi i cili e lën gënjeshtrën, e lën rrenën, qoftë me shaka. S'ka pas ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të merrte me llafet e njerëzve. Kështu ka bën ky, kështu ka bëj. Jashtë më tepër, duke lexuar varg gazetat, barsoletat, e ku ta diun lloj fjalës të cilët faktikisht më këtë jetë të shkurtër që kemi ne, si sot pejgamberi alaihi salatu wasalam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, fa minhum man yazidu wa minhum man yanqus. Mosha mesatare e ummetit tim të pejgamberi alaihi salatu wasalam është ndërmjet 60-s dhe ndërmjet 70-s. Ka për ty që shkojnë më shumë, ka për ty që nuk arrin 60-në pa shkojnë më pak, atëherë kjo është risku Allahu xhelal xhelalu e gjeli që ka caktuar. Zoti në këtë jetë të shkurtër ne skemi mundësi kur ta adhurim Allahun Gjelle Gjelalu ashtu si shduhet. Se, vetë profeti alaihi salatu wasalam, një hadith profetik thot, istëqimu, walen tuhësu, drejtoni, na urdhëron që ne të jemi njërës të drejt, të kapë mi fort mas fesë Allahun Gjelle Gjelalu, pasaj po vetë profeti thot, alaihi salatu wasalam, nuk do të mundeni ashtu si shduhet. Në më thanë, 100%, si profetis bashko, si Ebu Bekri nuk bëha shkur, si Omeri, Othmani, Aliu, si sahabët e mlej, nuk bëha shkur, me gjithat e, fattakullaha mas të taqëm, kini frik Allahun Gjelle Gjelalu, me sa të keni mundësi. Ky ishte pamje pare pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tani, këto me ziprisni të shikoni, mas pamës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjallë të dëgjonin fjallët e ti, qëfa do të thonë të kjo i kërjese? Kylloj profetit,
ky lloj pejgamberi që pretendonte se ishte profet i Zotit, çifuti të parë Abdullah ibn Selamit, që në atë moment ky nuk ishte akoma bërë akoma musliman, ja mori zemrën pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe tha kur pa fytyrën e tij, vërtetova që fytyra e këtij profeti, e këtij lloj njeriu, nuk është fytyrë që gënjen, nuk është person i cili mashtron. Pastaj u drejtu pejgamberi alayhi salatu wassalam me një herë kur pa njerëz që u afrohen, ju drejtu me këto fjalë, tha e Yuhannas افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنه بسلام فوت او يونيرس برهابني شوم سلام مسيوش يبني وشيم سات مندني اتوري شي كان نيفوي فورصوني مير ليدت فارافيسنوره ده فالوني ناتن كورتيرت يان نيوم نمنير شي تهيني ن جنت م باج disa fjalë profetike, disa fjalë të thjeshta, i tha pejgamberi alayhi salatu selam të pranishmë natyrë njerëzve të Medinës, banorëve të Medinës, që grumbullon rreth pejgamberit alayhi salatu wassalam, mirë po fjalë që më duket parë, duken sikur janë fjalë të thjeshta, ato janë fjalë me një domethënie shumë të madhe. E fillon pejgamberi alayhi salatu selam fjalimin e tij për të parën herë me banorët të Medinës, nuk fillon rindjysore kush e ti kush jamun, erdhë unë erdhë ti. Unë jam për këtë fisi tje për asaj familje që më rallë, me njëherë këshilë, me njëherë urdhëroj për të mirë dhe ndaloj nga keqa, pejgamberi alayhi salatu wassalam, ati lloj profeti që i kishin dhënë besën Allahu banorët e Medinës, do të ndihmonin dhe do të triumfonin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk intereson të gjithë tjetër, vetëm se të vlazëron të muslimanat, andaj dhe sa po arritin në Medinë, e ndërtoj faltoren që faltoria xhamia është, thelbi dhe themeli i parë një shteti të drejtë. Pastaj me njëherë pasaj u vëllazëroi muslimanët. Me çfarë vëllazëroi? Fillim me fjalët e mira, ku i tha efshu selam, përhapeni selamin mes jush. Transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, po ashtu dhe Muslimi, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. La adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum افشوا السلامه بينكم thot asnjëherë nuk do të hyni në xhenet nëse nuk besoni mirë. Edhe s'keni për të besuar si është më e mira, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, derisa të duheni me njëri tjetrin, dhe kur nuk do të duheni me njëri tjetrin, thot pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, atë tregoju, thot pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, një diçka që do t'ju bëj juve të duheni me njëri tjetrin, përhapeni selamin mes jush. Pra selami që ka diçka që shtoka vëllazërin, shtoka bashkimin, bashkësinë. Shtonë solidaritetin dhe mëshirën, dëshirën që ka njërzit për njëri tjetrin. Andaj dhe pejgamberi, alayhi salatu wassalam, me një hersa po arritin në Medinë, këshilla e parë ishte, vëllazëroni në përmjet qëfar? Në përmjet selamit, në përmjet mëshirës dhe bekimit, paqës, sigurimit që zbret Allahu Gjelle Gjelalu për robët e ti. Andaj dhe në një hadith që transmeton Imam Bukhariu në librin e ti, Adabul Mufrad, po ashtu dhe Imam Ahmedi në Musnedin e ti, transmetohet se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "As-salam ismun min asma'illah, afshuhu bainakum." Selami thot, në të vërtetë është një nga emrat e Allahut xhalla xhelalu, andaj përhapeni këtë selam mes jush. Subhanallahu, ne ku përshëndesim njëri tjetrin, do të thotë që përhapim me njëri tjetrin selamin, pra një nga emrat e Allahut xhalla xhelalu, dhe po ashtu përfitojmë nga rasti që ne shqiptarët e kemi zakon shumica jo, kur t'japim selam, japim në formën e pashuar. Selam aleikum, selamun aleikum. Kjo ka një kuptim, është ka një kuptim të ngushtë në gjuhën arabe, që sipas rrethanave mund të marrë kuptimin e paqes, mund të marrë kuptimin e bekimeve, mund të marrë kuptimin që ti jesh i sigurt, edhe kuptime të tjera përveç sipas rrethanave. Ndërkohë, nëse ti e jep selamin, ashtu sikur është suneti i pejgamberit alayhi salatu wassalam, duke përfshirë emrin Allahu xhenel xhelalu, duke përmend emrin e Zotit subhanahu wa taala, atëherë ke kryer sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në të njëjtën kohë ke marrë të gjitha kuptimet që ka emri Allahu es-salamu dhe je përshëndet me vllahën musliman dhe në të njëjtën kohë ke bërë dua atij. Prandaj dhe selami shkon në të gjithë botën, në lindje dhe në perëndim nuk ka përshëndetje më të mirë në të gjithë botën se sa dhënia e selamit, sepse përmendet Allahu xhenel xhelalu dhe në të njëjtën kohë ti po bën dua për vllahën musliman duke thënë paqja Allahut, bekimet Allahut, siguria Allahut xhenel xhelalu dhe gjithçka, dhe gjitha ato kuptimet që përfshin emri i përveçëm es-selam që ka Allahu subhanahu wa taala, qofshin për ty o besimtar, o vllau i musliman. Atëherë selami që ka në një hadith që transmeton për shembull
Imam Ahmedi në Musnedin e tij, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, më falni, do t'jap një hadith më të mirë se ky. Transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Thot pejgamberi nga Abdullah ibn Amr ibn al-As ka thënë pejgamberin alayhi salatu wassalam, "Ayu al-islami khayr?" Cili islam është më i mirë, do thot, cila punë është më e mirë në këtë islamin ton? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Tut'imu at'am wa taqra'u as-salam 'ala man 'arafta wa man lam ta'rif." Thot të japësh pushim për ata njerëz që kanë nevojë, pastaj thot të japësh selam të gjithë atyre personave që i njeh dhe nuk i njeh. Pra, asnjëherë kur të vish këtu në lagjet e Kiras që apo në xhami apo në xhamia të tjera për shkakun, këtë muslimanin unë e njoh. Selam aleikum rahmetullah. Këtë nuk e njoh, s'po jap selam. Selam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të na tregoj këtu që punët më të mira në islam, në gjithë ato punë të mëdha, dy përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përmendi dhënien e ushqimit për nevojtarët dhe për së dyti herë përmendi pejgamberi alaihi salatu wasallam selamin. Që do thotë, këndojeni dhe jepini selamin njerëzve, të gjithë njerëzve që ju mendoni se ata janë muslimanë. I njihni apo nuk i njihni njerëzit, jepni selamin. Sepse selami siç e pejgamberi alaihi salatu wasallam është një nga emrat e Allahut, andaj përhapeni këtë selam pas jush. Fjala e dytë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte efshu salam wa at'imu ta'am, jepni ushqim. Pra, jepni ushqim sepse ushqimi tregon për thjeshtësinë e njeriu, modestinë e tij, tregon që mendemallësia e tij nuk ka vend te ky lloj njeriu, tregon që ky është njeri i dhëmshur, pra i dhimbshëm se njerëzit e tjerë dhe është i mëshirshëm. Banorët e zjarrit për shembull, kur do të futen në zjarr, do të pyeten nga banorët e tjerë që kanë, cilët kanë menduar se kanë qenë njerëz të mirë në dynjë. Do thotë: "Ma salakakum fi saqar?" Çka ju bëri juve të futeni këtu në saqar, në gradat e poshtme të zjarrit? Atëherë do të përgjigjen: "Lam nakum minal musallin." Ne nuk ishim për atyre që faleshin. Po ashtu do të vijojë thënia atyre: "Walam nakum nut'imul miskin." Në të njëjtën kohë ne nuk i jepshim ushqim personave që janë mesakin, në fakt të ngrahtët, të vëbek, të varfër, nevojtarët. Që tregon kjo ajeti? Tregon që nga shkaqet madhore të futës në zjarr, i është dhe mos adhurimi Allahut xhelel xhelalu dhe përbrisa e bashkë me këtë, është kur ti tregohesh arrogant, mendjemall dhe jo i mëshirshëm kundrejt krijesave. Pra nuk e ka adhuru Allahun xhelel xhelalu dhe nga ana tjetër jo vetëm që s'ka adhuru Allahun subhanahu wa taala, por nuk je treguar i mëshirshëm me krijesat Allahut xhelel xhelalu. Irhamu men fil ard yerhamkum men fis samai, fa pejgamberi alayhi salatu wassalam, mëshironi krijesat Allahut në tokë, do t'i mëshiroj ai që është në qiell, do t'i mëshiroj Allahu xhelel xhelalu mëshiruesi mëshiruesve. Andaj dhe njëriu do tjetë i vjetë të tërgoj dhe mshuri për njëzit e tjerë. Sa të ketë mundësi të antikmoj, sa të ketë mundësi të riafë, sa të ketë mundësi të kryhavët. Ky është besimtari i vërtet, edhe jo për me thanë, atë nuk e kam qefë, nuk përqenë. Ky tjetëri nuk është në rrugë të mirë, aji tjetëri ka fillu me bëngabime, aji tjetëri ka shumë pëkate, nuk duhet le të vdesi për eurie, nuk kam kurma të dojë njëriu, ja. Me këtë lloj njeriu ne duhet të rrim afër, t'ia fitojmë në zemrën e tij, nëse është me gabime, t'ia ta këshillojmë këtë lloj njeriu, ta urdhërojmë për të mirën, ta ndalojmë nga e keqja. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasurinë, ganimetin dhe plashkën e luftës që fitonte mbas betejës, ku e çonte? Shumicën e kësaj pasurie ja jepte njerëzve që ndoshta akoma s'kishin pranuar Islamin, vetëm që ti merte zemrat e tyre, ti fitonte zemrat e tyre, dhe ka prej sahabëve të cilët kanë thënë: "Ne e kemi pranuar fillimisht Islamin sepse pejgamberi alayhi salatu wasallam na jepte. Na jepte lëmosh, na jepte sadaka, na jepte pushime." Pra u tregon ti mëshirshëm pejgamberi alayhi salatu wasallam për të fituar zemrat e këtyre njerëzve. Po këto njerëz ishin që thosh më vonë, derisa Allahu xhelle xhelalu me të vërtetë e nguliti besimin, e nguliti imanin në zemrat tona dhe s'kishin nevojë të kërkonin më lëmosh tek ta njëjtë tek pejgamberi alayhi salatu wasallam, por bëheshin megjithmonë njerëz të vërtetë dhe besimtar të sinqertë. Për sa i përket fjalës së tretë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, "Wasilul arham", përhapeni selamin, jepni pushimin dhe forconi lidhjet farefisnore. Forconi lidhjet farefisnore, ato lidhjet që shumica shqiptarëve sot ne të gjithë sa jemi për lidhjet jo të mira që kemi me farefisin tonë. Një hadith që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi secili prej tyre në Sahihun e tij, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فليصل رحمه." Kush ka besu Allahun xhella xhelalu dhe ditën e gjykimit, pra kush është besimtar i vërtet, le ti mbaj mirë lidhjet fisnore, letëri mirë me farefisin. Thot në një hadith që transmeton Buhariu subhanallahu, është një hadith shumë i bukur,
nga Abdullah ibn Amr ibn al-As, pejgamberi alayhi salatu wasalam. Laysa al-wasilu bil mukafi. Nuk është thot ai që i ruan lidhët fisnore, ai personi i cili shkon edhe vjen duke rujt ato lidhët që ka me njerëzit e tjerë në formën e kthimit dhe të ardhmës. Domethënë, më thirr, më vizitove, do të vizitoj. Më erdhën dasëm, do të vinë dasëm. Më erdhën në vdekje, do të vinë në vdekje. Nuk i ruan gjithmonë këto gjëra. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Walakin al-wasil alladhi idha qata'at silsiluhu thot wasalaha." Thot wasil, si dhe në shqip wasil, aji që i rrën lidhët fisnore, do të ketë një emër, emërtim, bi emër. Dërim wasil, si është wasil. Dhe më thënë, aji që munohet me kap ato lidhët fisnore, thot i vërteti, aji që është i sinqert dhe besnik për të ruajtë lidhët fisnore, nuk është aji që shkon sepse me erdi, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, është për blen sepse është për blen uaj, por është aji njëri i cili i dha kataat fisiti, kur ja ndërpret lidhët fisnore, kuj prapi shka. Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, ato nuk e pranojnë. Një herë do të thyë zemra atyre. Një herë do të vi koha që ata do të bëhen pishmo, subhanallah. Çfarë ka ky njeri që na viziton shpesh? Çfarë ka ky njeri i cili vazhdimisht na çon dhuratë? Çfarë ka ky njeri i cili ne i bëjmë keq dhe ai na buzqesh neve? Ne flasim keq dhe ne flot na fol me fjalë të mira. Çfarë ka ky njeri i cili vazhdimisht mundohet të na fitojë zemrat me të mirë? Pra ne sillemi keq, ai sillet mirë. Atëherë një dit, ata do të bëhen pishmak dhe do të afrohen deri sa të zbatohet tradita e profetit, si zot pejgamberi alayhi salatu wasalam, i vërteti, ai i cili don të mbaj siç duhet lidhet fisnore, është ai i cili shkon vazhdimisht edhe kur i ndërpresin lidhjet e tjera. Prandaj në një hadith që transmeton Aisha radhiyallahu anha nga pejgamberi, transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Aisha radhiyallahu anha, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot ar-rahimu mu'allaqatun bil arsh. Thot farafisnia është e varur poshtë arshit, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, u takulu dhe thot çdo ditë. Thot ben wasalani wasalahu Allah, wa man qata'ani qata'ahu Allah. Thot kush i rum lidhjet me mua, pra me farafisin, ar Allahu xhelal xhelalu do t'i ruaj lidhjet me te, do të jetë me te. Kurse thot kush i ndërpret to lidhje fisnore, Allahu do t'i ndërpres lidhjet me te. Subhanallah. Që ka shkak kryesor që dashurin, kënaqësinë e Allahut xhelal xhelalu ta fitosh kur njeriu shkon mirë me farafisin e tij, shkon mirë me njerëzit të cilët ai është për një gjaku me ta dhe s'ka se si tjetë ndryshe. Njerëzit sot, subhanallah, Zoti na rrit në fatkesi dhe sprova, jo vetëm që janë ndarë nga vëllezërit e tyre musliman, janë ndarë nga fshinjësia, janë ndarë nga vllazëria, janë ndarë nga njerëzit e tjerë në përgjithësi, por janë ndarë edhe nga farefisi i tyre. Në kohë pejgamberi alayhi salatu wassalam thot në një hadith sherif, një hadith të nderuar, thot silatur rahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murna ad-diyar wa yazidna fil a'mar. Hadithi ma, subhanallah. Thot lidhja ose më mirë forcimi i lidhjes farefisnore. Morali i mirë, sjelljet e mira dhe po ashtu sjelljet e mira që do të kesh me fshinjen e tu, thot ja'mur në diyar, i mbushin shtëpia të plot jetë dhe gjallëri, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, wa yazidna fil a'mar, dhe ta shtojnë jetën. Si ka mundësi, nëse jeta është e caktuar në mënyrë të përpik dhe sa nga Allahu xhelal xhelalu, se sa do të jetosh, si do të shtohet jeta? Abdullah ibn Abbas e thotë, jeta nuk shtohet. Aty kur ta ka caktuar Zoti xhelal xhelalu, aty ke për të vdekur. Çfarë kuptimi ka hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam, ku thotë, nëse ti shkon mirë me farefisin, do të kesh një jetë të gjatë? Do ta bëj risk Allahu xhelal xhelalu që në shumicën e rasteve, ata persona të cilët shkojnë mirë me farefisin, do të jetojnë një jetë të gjatë. E ka caktuar Allahu në ezel, në zanafil. E ka caktuar këtyre personave, jo vetëm kaq, por do të ndjej një lloj begatie dhe një bereqeti të mirë nga ana Allahu xhelal xhelalu, sepse pikërisht ka njerëz shkojnë mirë me farefisin. Ai do të ngopet me pak, do të kënaqet me pak, nuk do të lakmojë shumë. Zemra e tij do të qetësohet. Në shpirtin e ti, në zemrë e ti, do të vjeje sekini që përmendën në fillimin e ligjeratës, ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nezelet alayhim sekine, ata njerëz që vinë në xhami dhe këndojnë librin Allahut dhe përfitojnë nga libri Allahu xhelal xhelalu. Pra do të zbresë Allahu subhanahu wa taala në zemrën e këtij njeriu
qetësinë shpirtërore, do të ndjejë vërtet begati në jetën e tij derisa të vdesë ai person i cili shkon mirë me farefisin e tij dhe i mban fort lidhet me farefisin. Andaj dhe është diçka tepër e rëndësishme që këto këshilla të pejgamberit alayhi salatu selam ne ti kryjmë, pra ti zbatojmë, sepse po të shikosh me vëmendje renditjen profetike që për këtë renditje mund të flas pikërisht në fund, do të shikoni dhe urtësinë e profetit pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam në renditjen e fjalëve profetike. Së fundi çfarë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Thot: "Wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bi-salam." Thot dhe faluni natën kur njerëzit janë në gjumë në mënyrë që të hynin në xhenet me paqe. Subhanallahu, faluni natën. Njerëzit ndoshta vaktet kaza, kohët kaza, kohët farze i nxjerrin kaza, zbot fjalë për namazin e natës. Ndërkohë, transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Amr ibn al-As, i cili thotë: "Një ditë më thot mua pejgamberi alayhi salatu wasalam: Ya Abdullah, la takun mithla fulan, kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl." O Abdullah, mos i si filani i cili qohej dhe falej natën, mirë po pas një kohë e la namazin e natës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk do të tregoj këtu që namazi i natës është vajib, është obligim, jo, nuk është obligim. Por donte t'i tregonte që Abdullah ibn Amr ibn al-As, nëse e nis një punë të mirë, mos u nxito të kapë shumë punë të mira dhe nuk i mban dot gjitha. Por nëse e nisi këtë punë të mirë, çoje deri në fund, mundohu ta mbash, sepse është mirësi e madhe të çosh natën kur njerëzit janë në gjumë. Pse do pejgamberi alayhi salatu wasallam nuk thotë që çohuni natën, falni vetëm kaq, jo, çohuni natën kur njerëzit janë në gjumë, në mënyrë që të hyni në xhenet me paqe. Do ta fitoni xhenetin Allahu xhele xhelalu, sepse nëse njeriu çohet natën, atëherë ky ka sinqeritet, ky ka besnikëri. Kush po e shikon se ky po falet? Ndërkohë ne mund vinë të falim në xhami, mund ta rregullojmë namazin ton, sepse po na shef imami, po na shef miftiu, po na shef sultani, po na shef i pari i vendit, po na shef xhamati ku të diun, njeriu mund t'i futet syfaqësia nëse është në kuvend në mezhlis me njerëz të tjerë. Ndërkohë kur është vetëm dhe çot natën, të gjithë njerëzit e tjerë janë gjumë. Allahu xhelle xhelalu në një të tretën e natës zbret në qindë dynjas dhe thot: "A ka kush lutet mua dhe unë ja pranoj lutin atij? A ka kush kërkon diçka dhe unë do t'ja jap? A ka kush kërkon mëshirë dhe unë do ta fal? A ka kush kërkon magfiret pra falë për mua dhe unë do ta fal?" Ela kadha ila subh. Thot pejgamberi alayhi salam, vazhdon Allahu thot: "A ka kush bën këtë? A ka kush bën këtë derisa të vi koha e sabahut?" Atëherë mbyllen dyert e qeve dhe Allahu xhelle xhelalu e ndërpret këtë kohë fatlumë ku njerëzve ja pranon lutjet e tyre. Andaj dhe këtë mirësi të madhe i tha Abdullah ibn Amr ibn al-As, i tha: "Mos e lë namazin e natës si filani i cili çoi të falë natën dhe nuk çoi të dhe pastaj e lë namazin e natës." Imam Ahmed ibn Hanbali, dietari i madh i Bagdadit në kohën e vet, një ditë i vjen një burr, një njeri për të mësuar diturinë nga ai. Nuk ishte nga banorët e Bagdadit, andaj dhe fillimisht Imam Ahmedi e merr këtë lloj njeriu në shtëpinë e tij, se ishte yabanxhi, ishte mysafir. Edhe i përgatit një dhomë të vogël atij, i lën dhe enën me ujë aty, në mënyrë se kanë pas zakon dietarët në para, dhe njerëzit në përgjithësi të çoshin të falshin natën, se lefët tanë të marë të mirë. Mirë po kur çohet në mëngjesin sabahra, Imam Ahmedi i tërken derës, e qonë për i gjumim për me falë namazën e sabat, dhe që ditet shumë që ena që kishe lanë për ujë, nuk ishe lujt farë. I tha, subhanallah, rëgjullun, jatlubu l'ilme, wa lejse lahu wirdun min e lejnë, një njeri thot që ka ardhë me kërku diturin dhe nuk qohet për me bë virdin e ti të natës, dhe me thonë, madhuru Allah në gjithë gjelalu në një formë të caktume që e zjellë vetë njeriu, mund zjellësh 2 rekat, mund zjellësh 4 rekat, mund zjellësh pas 4 rekat dhe me lexuar një gjuhë Kur'ani, dhe të dihun mi fjallë, mënyrat të ndryshme adhurimi që njeriu i zjellë të këvete e ti. Thot Imam Ahmedi, subhanallah, sa që di për këtë njëri, vjen të kërkoj diturin dhe walej se lehu virdun min e lejn dhe ky nuk ka metod adhurimi, përfen nuk e adhuron Allahun xhelle xhelalu natën, u çudit Imam Ahmedi nga ky njëri. Po ne sot me fjalë që e kemi të vështirë të gjejmë një person i cili falet natën. Allahu është i mëshirshëm, Allahu është i dhuk, Allahu na toleron neve. Është një hadith që transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Ubadet ibn Samit, thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, shikoni sa hadith i mirë për ne dembelet e kohës 1400 vjet pas vdekjes pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasalam? Thotë: "Men ta'arra min al-layl fa qala." Zonë? A të si zonë? Thot, men të arra min e lejli, kush, kujt i del gjumi natë, këtë ishtë i del gjumi, fa kala, la ilaha illallah,
dhe thot la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illallah thot pejgamberi alayhi salatu kush thot to fjal pasaj thot o zot ma fal mu allahumma firli au da'a istujib lahu ose mas sa fjalë bën dua të ndryshme ati do ti pranohet lutja. Këte e këthot pejgamberi së nësënën pra ta njërës të cilët nuk kanë mundësi të qonë, ose përtojnë të qonë, i del gjuminadën, një ashtë unë dyshek si qështë, e përmen këtë lutjen, e përmen këtë lutin që thashun, që përmen nga pejgamberi alihi salatu vë selam, dhe aty thot, o zotë në falë, i ngrenë durët ashtu si qështë, i lutet Allahu Gjellë Gjellalu dhe Allahu dhe të pranojë. Do thot në njëri për ju shpëndor se kjo është shumë fal, jo, vijon hadithi, ku thot pejgamberi alayhi salatu selam, fa in tawadda wa salla qubila salatuhu, a nëse ky zjell pas kësaj, të çohet, të marri abdes dhe të fali namaz natë, atëherë do t'i pranohet namazi i natës. Pra po bëhet fjalë që njeriu mos çohet të marri abdesin, dhe as të fali namazin e natës, por thjesht të përmendi Allahun xhelle xhelalu me një herë kur ti dalin gjuminatën. Ta përmendi Allahu subhanahu wa ta'ala, ta falenderoj atë, ta madhëroj krijuesin e tij, le ti kërkoj falë Allahu subhanahu wa ta'ala, pastaj le të bëj dua të ndryshme, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, istujib lahu, do ti pranohet atij. Subhanallah, a ka më të mëshirshëm se Allahu? Imam Ahmedi u çudit nga një njerëz i cili kërkon detyrë dhe nuk çohet të falë natën. Po ti ishe Imam Ahmedi në kohën tonë sot, do të çuditej, mahnitej, akoma më shumë, madje nuk do të rrinte 2 orë në Shkodër, dhe as në Durrës, dhe as në Tiranë, as në Shqipëri, do të ikte me vrap. Nuk është millet ky që duhet me jetu me këtë lloj milleti, do të thonte Imam Ahmedi, mirë po Allahu Xhelle Xhelalu i gjykon gjërat me mëshirën e vet. Imam Ahmedi nuk është Zoti, nuk është krijuesi, nuk është rregulluesi i kësaj dhunjaje. Ai është një dietar nga dietarët e umetit. Allahu Xhelle Xhelalu i cili krijoi krijesat e din mirë se sa mbajnë këto krijesa. Ai është krijuesi dhe i din mirë zemrat tona, e din mirë besnikërinë tonë, e din mirë sinqeritetin tonë, andaj edhe e urdhëron pejgamberin alayhi salatu selam të vi me këto lloj hadithesh për ta nxit umetin e tij që edhe ai njeriu i cili nuk çohet dot natën për me fal namaz dhe të bëhet si Ebu Bekri Sidiku, si vetë pejgamberi alayhi salatu selam, apo se cilë Imam Ahmedi, Zoti e mëshiroft, por të paktën kemi metoda të tjera. Mundet njeriu ti dalë gjuminat, ta madhuroj Allah, ta falenderoj atë, ti kërkoj falë, të bëj dua dhe Allahu Xhelle Xhelalu do ta mëshiroj këtë njeri dhe do të pranoj lutën e këtij lloj njeriu. Po ashtu kemi një hadith tjetër të Buhariut në Sahihun e tij nga Ebu Hurajra. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men salla al-isha fi jama'atin fa ka'annama qama nisfa al-layl. Kush e fal namazin e yatis me jama'at është njësoj me pejgamberin alayhi salatu wassalam, sikur të ketë kaluar gjysmën e natës me adhurime. Sikur të ketë kaluar gjysmën e natës me adhurime. Wa man salla subha fi jama'atin fa ka'annama qama al-layla kulluhu. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, a nëse dhe namazin e sabah e fal xhamit me xhamat me njerëzit me muslimanët e tjerë, atëherë është njësoj sikur ta ketë kaluar gjithë natën me adhurime. Mëshirë tjetër nga ana Allahu xhalla xhelalu. Mundohu të kapësh yatsin me xhamat, mundohu të kapësh dhe namazin e sabahut me xhamat, nuk ka nevojë fare të bësh një të mucu natën, se ta ka shkruajtur Allahu xhalla xhelalu sikur të fal namazin e natës. Por mirë po Imam Ahmedi që gjudit më të dhe njëri, u gjudit sepse ta falësh namazin e natës, ndërko që yatsin e ke falë me xhamat, edhe sabahun e ke falë me xhamat, kjo është fadlun alel fadl, mirësit i mirësit, mëshirë që do të mëshirojë Allahu xhalla xhelalu akoma më tepër. Këto ka qenë burrat më dhe që veprat e tyre, ecurinë e tyre, ne ndoshta nuk i kapim dot të bëmi si Ebu Bekri Sidiku, Umeri, Uthmani, Aliu, Abu Ubejda, Abdullah ibn Mesudi, Abdullah ibn Umeri dhe sahabët e mëdhej të pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam. Megjithatë, shariati është i gjashtë. Shariati ka shumë rregulla mrenë që Allahu subhanahu wa taala e toleron dhe e mëshiron e tregon i but me krijesat e tij me muslimanët më katar. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam thot wa khairul khata'in at-tawwabun, dhe gabimtari më i mirë është ai person i cili kthehet vetë tek Allahu xhalla xhelalu, bën mëkate. Siç kemi hadithin kutsi të Buhariut dhe Muslimit, ku thot thot ezne ba abdi, bëri mëkat gjuna robi im, thot Allahu xhalla xhelalu. Faqala ya rabbi ighfirli, o zot më falmu. Çfarë thot Zoti subhanahu wa taala?
e mori vesh e diti robi im që ka një Zot që falë mëkatin ose të dënon për atë. Fakat gafar të lehu e kam falët. Për shdyti herë vjen robi thot, ja Rabbi, kat edhe neptu dhemben akar, bërë një gjuna tjetë. Thot, ighfir li më falë mu, atër e thot Allahu subhanahu wa ta'ala, prap e diti njëri ju, robi im që ka një Zot i cili falë gjunahin, por dhe mund të dënoj për atë gjunahin, atër e deri sa je dinti këtë gjë shumë mirë. Fakat gafar të lehu e kam falë robin tim. Për shtreti herve njëti njëri, i njëti robë dhe thot, ja Rabbi, kat edhe neptu, o Zot prap të bova. Atëre i thot Allahu Gjelle Gjellaru, robi im e diti mas miri që ka një Zot i cili falë. Ka një Zot i cili mund të falë gabimin, në të njëtën kohë mundet dhe dënoj. Atëre fakat gafar të lehu, fakat gafar të lehu, feljef al bade dhali kema i shah. Thot e kam falë robin tim, ma dhe letë punoj, qka dhe dhe prap për këtë falë ati. Kjo zdo thot që njëriu e ka derën e hapër për mëkate. Jo. Do thot që nëse njëriu me sinceritet i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala, kthehet në pendimet e kaji, mirë po, karakterit i dobet, forca e dobet e besimin që ka në zemrën e ti, nuk mundet të maj këtë loj pas tërtije, pra të shkoj dhe të pëkatoj pra, atëhere Allahu subhanahu wa ta'ala e falë njëriu, mjafton që ti të regoshi sinqer, herë në parë, herë në dy, njëshin herë të pëkatosh dhe të kërsh mëshirë nga Allahu Gjellë Gjellalu, Allahu dhe të mëshiroj, andaj dhe Imam Ghazaliu thot një fjalë të madhe, thot tawbetun nasuh la tarji'u ba'da dhalika ila dhilla. Thot një pendim i sinqert nuk e kthen më kur robin thot në poshtërsinë e mëkatit. Për shembull njeriu vjen poshtë nëse mëkati e zën mëkatin, gjunahi e zën gjunahin dhe zemra mbushet, ngurcohet, vdes fare, mbushet me gjunahe të ndryshme. Atëherë çfarë bëhet me këtë lloj njeriu? Ky lloj njeriu është i poshtruar me gjunahet e shumta që ka. Thot Imam Ghazali, nëse ky tregohet i sinqert dhe besnik me bekthimin e tij tek Allahu Xhelel Xhelalu me pendimin e tij, nuk do të kthehet më pas kësaj në poshtërsi. Pra mund të gabojë, por është një gabim i vetëm që prapë do të kthehet. Mund të sepse Imam Qurtubiu thot një tjetër fjalë të madhe. Thot alladhi yastaghfirullah wa qalbuhu ma zala muta'alliqan bidh-dhunubi fastighfaruhu yahtaju li-istighfarin thani. Thot kur njeri thot o Zot më fal dhe zemra ti vazhdon të jetë e lidhur akoma me mëkatin, atëherë thot Imam Qurtubiu, istighfari ti, thënia ti o Zot më fal, ka nevojë për një istighfar tjetër vetë për pikërisht për këtë fjalë, për të o Zot më fal, duhet thosh o Zot më fal sepse nuk e thash mirë herën e parë, nuk e meritova siç duhet, pra duhet njeriu të shkputet nga mëkati me sinqeritet. Nëse gabon përsëri, përsëri Allahu do ta falë. Nëse gabon përsëri dhe kthehet te Zoti, përsëri Zoti Xhelel Xhelalu mëshirues do ta falë këtë lloj njeriu. Radhitja profetike e fjalëve këshilluese të pejgamberit alayhi salatu wa salam për të parën herë për banorët e Medinës, ku pejgamberi alayhi salatu wa salam sa apostosi në Medinë, tha përhapini selamet mes jush. Jepni ushim, forsoni lidhje farefisnore dhe faluni natën kur tërët janë gjumë që të hyni në xhenet me paqe. E filloi pejgamberi alayhi salatu wa salam me selamin. Pastaj doli me të dhënit ushim atyre njerëz që kanë nevojë. Pastaj përmendi lidhjet farefisnore në fund fare, përmendi pejgamberi alayhi salatu wasalam ibadetin. Çka do të thotë që nëse njeriu tregon vëllazëror bashkues me njerëz të tjerë, i jep rëndësi fukarënga, i jep rëndësi i vetë të bëj mirë njerëzve të tjerë, e pastron zemrën e tij nga sëmundjet shkatërruese të zemrës, edhe tregoti mëshirshëm me krijesën e Allahut subhanahu wa taala, tregoti afrushëm me fisin e tij, kjo është ajo që është më e rëndësishme, është më e rëndësishme se vetë ibadeti. Pra nëse njeriu i kryen të gjitha farzat, të gjitha obligimet që i ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, ky lloj njeriu nëse mjaftohet vetëm me këtë lloj adhurime farze dhe mundohet të sjellë sa më shumë dobi njerëzve, kjo është më e mirë. Andaj te pejgamberi alayhi salatu wasalam e vijoi renditje profetike me këto gjëra të mëdha, pasaj në fund përmendi çështën e adhurimit. Çka kanë thënë sahabët dhe tabinët për Ebu Bekrin radhiyallahu anhu? Ebu Bekri nuk ja kaloi juve me ndonjë bisalati, bikathrati salatin, wala bisiyamin, me namaz të tepërt dhe as me agjërim të tepërt, walakin bi shay'in waqara fi qalbihi. Por se Ebu Bekri ja kaloi juve me diçka thotë që ishte ngulitur fort në zemrën e tij. Çfarë ishte ngulitur në zemrën e Ebu Bekrit? Ishte ngulitur besnikëria ndaj Allahut xhalla xjalaluhu. Ishe ngulitur mëshira që kishe për njerëzit e tjerë. A e dini ju që Ebu Bekër Siddiku, kur fillon njerëzit me shpif,
me fol keq për vajzën e tij Aishën, ndërkohë që ishte edhe gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, duke përfol pra nderin e Aishës, Ebu Bekri pothuajse lujti në mend sepse isha vajza e tij. Pejgamberi alayhi salatu wasalam u mërzit shumë për këtë lloj ndodhie. Munafikët gjetën rastin dhe donin të flisnin derisa zbret Allahu xhelal xhelalu 10 ajete kuranore që tregon për pastërtinë e Aishës, për nënën e besimtarëve Aishën radhiyallahu anha. Në këtë kohë, Ebu Bekri bante në ushime, çdo muaj çonte sasinë ushqimore sa i duhet një personi, një familje, muaj për muaj një lloj personi. Një nga sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili, edhe pse nuk ishte prej munafiqëve, ishte nga njerëzit të cilët ndikohen shumë shpejt nga fjalët e tjerëve, i mori këtë fjalë, tha me gjithmonë Aisha. Ç'na jesh këtu? Aisha boni këtë? Ja, zotë kishte bëj Aisha këtë. Filloi me fol, pra jo vetëm munafiqët kanë fol, kanë fol edhe disa njerëz. Atëherë çfarë tha Ebu Bekri? Wallahi, tha këti lloj njeriu ti çojnë ushime, kur s'kam për ti çumë ushime. Atëherë zbret një ajet kuranor, ku Allahu xhelal xhelali ose e qorton Ebu Bekrin, se s'ka pse ta qortoj, ndërkohë që mund ta, nuk fjal ai ka shpif për familjen e Ebu Bekrit, por i tregon që ato hajre dhe ato mirësi që i jepni për hir të Allahu xhelal xhelali, mos i ndaloni ato hajra. Mos i ndaloni ato lloj mirësie. Çfarë do Ebu Bekri pas asaj ndodhje? Wallahi, derisa të vdes, kam për t'ia qorë ushimet në shtëpi. Deri sa të vdes, do t'ja qoj ushimet në shtëpinë e tij. Këtë lloj besnikërie dhe sinqeriteti të madh të Ebu Bekrit, kush e ka nga ne sot nga muslimanët e rëndom të kësaj kohe, ku po jetojmë, vëllai, shumë e vështirë. Për një fjalë që mund na fyjë dikush, ne nuk i japim më selam atij tjetrit. Jo më ta ndihmojmë me ndihmë të ndryshme, jo më të jemi me fjalë të shikojmë ku i ka hallat e tij. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu selam, pra në këtë radhitje profetike, i ka dhënë rëndësi më shumë gjërave që u bën më shumë dobi njerëzve se sa adhurimit në vetvete, bëhet fjalë adhurimit nafile. Andaj një hadith që e transmeton, ka dhënë shumë kohë apo? 20 minuta, alhamdulillah. Në një hadith që e transmeton Imam Ibn Abi Dunya në librin e tij Qada'ul Hawa'ij, pasdhe Ibn Asakir në Tarikh Dimashq dhe Imam Tabarani në Mu'jamin Amal, nga Abdullah Ibn Umeri është transmetuar se shpyt pejgamberi alayhi salatu wasalam, cili njeriu është më i mirë te Allahu. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasalam, khairun nas anfa'uhum lin-nas. Njeriu më i mirë është ai që i sjell më shumë dobi njerëzve. Nuk tha pejgamberi alayhi salatu selam njeriu më i mirë është ai person i cili çohet dhe falet natën, ai person i cili agjeron ditën, ai person i cili këndon Kur'anin shpesh, ai person i cili bën këtë dhe bën atë. Thot, ai person i cili u bën më shumë dobi njerëzve. Subhanallahu. Pastaj e vjen hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam që thon: "Wa uhibbu al-a'mali ila Allah sururun yudkhiluhu ala muslim aw yakshifu anhu kurbatan aw yaqdi anhu daynan aw yatrudu anhu ju'a." Dorsa puna më e mirë që bën njeriu kundrejt njeriu tjetër për fituar kënaqësinë Allahu xhelal xhelalu, thot pejgamberi Muhammedi alayhi salatu wasalam, është kur ti fut në zemrën e besimtarit tjetër vëllai musliman një gëzim, e bën që i gëzohet. Thot, tek shiko anhu kurbeten, një hall i brengë të madhe që ka i, ti e qliron nga jo brengë të madhe, nga i loj sikleti, nga i loj halli i madhe. Pasaj i thot, ndoshta i lanë borgjin ati, ndoshta i largon në urin ati, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Këto tre gjëra që përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotojnë punët më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala, siç përmendëm në hadithin pak më parë, ku u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ayu al-islami khair?" Cili islam është më i mirë, pra cila punë është më e mirë në islam? Në të njëjtën kohë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili falet shumë, ai i cili agjeron shumë, ai i cili lexon Kur'anin shumë, to janë punë shumë të mëdha, shumë të mira. Mirë, por ke sevapë më shumë, shpërblime më shumë kur ti vllazërohesh me vëllezërit e tjerë musliman, duke kryer hallet e tyre. Thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, "Të japësh ushqimin për nevojtarin dhe të japësh selamën të gjithë personave, atyre që i njeh dhe atyre që nuk i njeh." E vazhdon hadithin e Tabaraniu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Wa tadru wa tatrudu anhu ju'a, wa la an amshiya ma'a akhin fi hajatin, fa huwa khayrun min an ya'takifa ar-rajulu fi masjid hadha shahra." Sikur njeriu të eci bashkë me vllahun musliman, dorë për dorë derisa të kryej hallin që ka ai, kjo është më e mirë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, se qëndrimi në xhamin tim me një muaj i'tikaf. Pra tash ti ashtë i qarë e fare, pejgamberi alayhi salatu wasalam e vërtetoi më së miri që punët që i kryen, pra dobit që i jep njerëzve të tjerë, janë më të mira se adhurimet.
që nga një hall, një breng, një problem, një siklet, i largon dhe çliron njeriu dhe e fut në zemrën e tij gëzim, që nga më mirë se sa një muaj i etikaf në xhamin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Vjen hadithi për të qendruar pak këtu. Hasan al-Basriu e çon një lajmtar në xhami dhe i thot: "Ma thirrni filanin se të shkojmë krym kët hall tek filan person." Edhe ai më njëherë thot: "Subhanallahu, tani e gjeti Hasanin." Edhe i thot: "Atabinë ka qenë, po jo në gradën e Hasanit." Hasan al-Basriu dhe i thot: "Tani e gjeti unë në etikaf." Edhe i çon lajmin Hasanit. Hasan al-Basriu thot: "Subhanallahu." Çoi edhe një herë kët lajmin tjetër. A nuk e morë vesh ti zotni, thot, sepse ti kryesh hallin dhe sikletën, ta shlosh me sikletën vullahun musliman, është më mirë se etikaf e gjeti duke bërë brenda xhamisë. Është më mirë se adhurimi fundetar. Atëherë shkon për çdo herë dhe e merr nxjerr nga xhamia, lënë etikaf dhe thot: "Shikon çfarë ka filani." A nëse shikon që familjen, të gjitha ato problemet familjare i ke kryt gjitha. Me vllaznin musliman janë në rregull. Fëmijët tuaj nuk kanë probleme, domethënë, ndihmoni njëri tjetrin. Nëse mbunesh me bota adhurime nafile, adhurime fundetare, mundohu sa dush, ajo është një mirësi mbi mirësitë e tjera. Mirë, por ne do të japim rëndësi në fillim vllazërimit ton, do të japim rëndësi fillimisht problemet dhe sikletëve hallit që kanë njerëzit, pastaj të dalim në adhurimet e ndryshme. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Wekshaun kurbatan wa yad'u huna wala an amshi ma'a akhin fi hajatin hatta wala amshi ma'a fa huwa khayrun min ahadin fi hadha al-masjid wa man kathab wa man kaffa ghadabahu satara Allahu 'awratahu." Kush amban thot nervozizmin e tij, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu do t'e mbulojë të metat e tij. Pra njeriu tregon nervoz shumë herë, nevrikoset shumë herë, por e mban vetveten e tij. Atëherë Allahu do ta mbulojë të metat të lloj njeriu. Nuk do të bëjë që të fshehet me këtë gabimet e tij, mëkatet e tij, gjunat e tij, diçka që ky nuk do të shikojë njerëz të tjerë, ti marrin vesh dynjaja, ti marrin vesh njerëzit e tjerë. Atëherë do ta mbulojë Allahu xhelle xhelalu, pasaj vjen pejgamberi alayhi salatu wasallam thonë: "Wa man kadhama ghayzahu walau sha'a an yamdiyahu amda mala Allahu qalbahu rija'an yawm al-qiyamah." Thot dhe kush e zotron dhe e mban mirë, thot atë zemërimin e tij, mëlefet që ka përmbrenda, ndërkohë që ai ka mundësi të shpërthejë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, atëherë Allahu do t'ia mbushë zemrën e tij plot shpresë ditën e gjykimit. Për çfarë po flitet? Po flitet kur ditën e gjykimit dielli të afrohet tek krijesat që të cilët janë paraqitur të gjitha para Allahut xhelle xhelalu për të dhënë llogari për gjithçka që kanë vepruar në këtë dynjë. Njeriu ka nevojë për shpresë. Çfarë është shpresa? Aman Zoti fal për çdo gabim që kanë bërë. Nëse ti i bën këto punë që përmendi pejgamberi alayhi salatu selam, e mban nervozizmin tënd, e mban zemrimin dhe mëllëfin tënd, pra nuk e shfaq. Kur ke mundësi ta shfaqësh atë, atëherë Allahu do t'rregohet i budhi i mëshirshëm me ty. Ditën e gjykimit do t'i japi, do të fusë në zemrën tënde mëshirë, kur do të shpresosh që Allahu do të fal. Shpresoj që Allahu xhelle xhelalu nuk do të mbajë në sikletë të mëdha, ndërkohë që janë duke parë sikletin e mall të kujt? Sikletin e mall të zjarrit të xhenemit. Dalin prej varrësh të habitun, s'kan me ditë se ka të mbajnë, prej trishtimit të kapitun, përpiqen ankohen qajnë, pal pas pale engjës presin, botën për qarë karëthojnë, me goj hapët njërësit presin, palet që bahet e katë shkojnë, bin ashin engjit të mbajtun, ndjahtë të ti bin perizën, gjenetin, dhe skuterën të mbajtun, ze banit bin njërësit nisen, të gjithve i hynë mënera, të pamen azab në hakut, kur të vijin bin njërësit skutera, ku i si me të pike gjakut, aman o zotë sa dit e frikshme, që ik prej samës fëmija, por kjo është më rëzikshme, te për trishtohet njërëzia, rëp të mirë e pejgamberët, nefsi të për veti, nuk lutët kur kush për tjerët, veç i madhi Muhammedi, i lutët shumë përëndis, për shpëtimin e gjithë mahsherit, dhe Allahu i gjithësis, janë i gjën lutën pejgamberit. E pra, në këto momente me kaq siklete, me kaq probleme, atë lloj shpresë që njerëzit e kanë humbë shpresën, atëherë Allahu xhelle xhelalu do të fusë shpresë sot në zemrën e këtij njeriu, nëse ky e mban nervozizmin e tij, nëse ky lloj njeriu e mban zemërimin dhe mëllëfin e tij, dhe së fundi e mbyll hadithin pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot: "Wa man masha ma'a akhihi hatta tatahayya lahu, athbata Allahu qadamahu yawma tazidu al-aqdam." Dhe kush ec dorë për dorë me vëllahun e tij musliman, derisa të kryjë mirë hallin e problemin që ka ai, Allahu xhelle xhelalu këmbët siç do të dridhen dhe do të lëkunden këmbët e gjithë krijesave ditën e gjykimit. Në ato momente që ne sapo i recitojmë,
thot pejgamberi alayhi salatu selam, Allahu do t'ja forcojë këmbët këtij lloj njeriu. Allahu do t'ja forcojë këmbët këtij lloj njeriu, i cili ecën vazhdimisht për të kryer hallën e vëllezërve të tij musliman. Andaj dhe shikojni me vëmendje këtë lloj radhite të mirë profetike, ku pejgamberi alayhi salatu selam i dha më shumë rëndësi veprave që u bën dobi njerëzve në radhë të parë, pastaj ibadetit dhe të gjitha së bashku, thot pejgamberi alayhi salatu selam, te dukhulul jannata bisalam, të futen në xhenet me paqe. Katër gjëra janë: të përhapin sa të mundemi selamin me njëri tjetrin, të japim pushim sa të mundemi, të forcojmë lidhjet farefisnore, të bëjmë ibadete të ndryshme, s'po themi të çojmë natën se ndoshta është e vështirë, por të falim namazin e xhamis nëse mundemi me xhamat, namazin e sabahut me xhamat, dhe të na shkruhet tek Allahu xhelle xhelalu sikur e kemi falë të gjithë natën. Ndërkohë Abdullah ibn Umeri, ne jemi në ditën e dytë, më mirë themi në të tretën sepse ka hyrë e treta, dhe ditën e Dhulhijhes, Abdullah ibn Umeri thotë, nuk ka ditë më madhështore tek Allahu xhelle xhelalu se dita e xhumah, përveç 10 ditëve të Dhulhijhes. Pse? Sepse puna në 10 ditët e Dhulhijhes, thot Abdullah ibn Umeri, është më e mirë se sa punët në të gjithë vitin. Pra gjithë vitin 360 ditë ti të bësh adhurimet tek Allahu xhelle xhelalu, puna ndërmjet këtyre brenda këtyre 10 ditëve është më e dashur tek Allahu xhelle xhelalu se sa gjithë vitin. Atëherë, këtë lloj këshillash profetike që për sfarë herë pejgamberi alayhi salatu selam i ia dha banorëve të Medinës, ne kemi shansin dhe rasin më të volitshëm ti kryejmë dhe ti zbatojmë pikërisht tani. Të japim selamin të gjithë muslimanëve. E njoftëm apo nuk e njoftëm, na pëlqeu apo nuk na pëlqeu, sepse fundi fundit ajo është emri Allahu xhelle xhelalu që duhet më përhapën tokë, siç thot pejgamberi alayhi salatu selam. Të mundohemi të japim pushimin, të forcojmë lidhjet farefisnore, të vëllazërojmë njëri tjetrin. Nëse na del koha pasaj, na adhuru Allahu xhelle xhelalu na file, themi prap elhamdulillah, kjo është mirësi, bi mirësi, vetëm se mos haroni, adhurimi më i mirë është kërkimi diturisë. Transmeton Imam Tabaraniu në Mu'jamin e Madh nga Abdullah ibn Mas'udi, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, fadlu al-ilmi khayrun min fadli al-ibada. Mirësia diturisë është më e madhe dhe më e mirë, më lart tek Allahu xhelle xhelalu se mirësia e adhurimit. Nuk e pyesni në vazhdimisht Imam Malikun, pse nuk falë shumë në fila? Pse nuk adhuron Allahun xhelel xhelal ai shumë sa të tjerët? Atëherë Maliku i përgjigj atyre duke thënë, a nuk e din ti që ky kërkim i diturisë dhe këtë dituri që po japin të tjerët është adhurimi më i mirë tek Allahu xhelel xhelalu? Na bëft Allahu xhelel xhelalu nga ata njerëz të cilët e mësojnë fenë e tij. E mësojnë fenë islam, ligjet e shariatit, sunetin e pasur të pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe të paraqitemi për Allahut para të plot fuqishëm ditën e gjykimit me zemër të pastër, ashtu sikur duan Allahu dhe pejgamberi i Muhammedi alayhi salatu wasalam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.